nderuar pranishëm vëllezër e motra, sot para jush dhe para tërë opinionit, përmes jush këtu, ne publikojmë platformën, programin e Bashkimit Demokratik për Integrim, që përmban një agend, një mandat nga 2016 deri në 2020. Për këtë platformë e program, kam punuar 117 kuadro të fushave përkatëse, fushës arsimit, nga specialist më të mirë që kemi ne, të fushës mjekësis, nga kuadro e specialist të fushave të inxhinieris e të bujqësis, fushave të drejtsis e ambientit. Kam bërë përpjekjet dhe punën e angazhimin e tyre maksimal për të na dhënë neve një program të kompletuar e të hartuar si është më miri. Jam përfshirë të gjitha mundësit tona reale që për një mandat ato edhe duhet të zbatohen, materializohen nga gjitha kuadrot që do të ngarkohen me përgjithësi. Nuk ka rastis në do njëherë që ne të hartojmë program dhe në fund të themi që sa rritëm. Programi hartuar ka edhe përgjithësi. Programi hartuar, unë jam shumë i sigurt dhe besoj shumë fort që ne jemi edhe dalë Zotës edhe i dalim Zotë. Prandaj edhe kemi hedh e kemi publikuar në web faqe për të dhënë mendimet, sugjerimet të gjithë ata që mendojnë apo që nuk kemi arrit të kontaktojnë pa na shkaluar këtu që për këtë program kanë kontribuar edhe kuadrë e njerëz të bizneseve, të grupeve të ndryshme të interesit. Dhe përsëri ne kemi qenë dhe do mbetemi të hapur me të gjithë ata që mendojnë që mund të japin, mund të kontribuojnë për të mirën e përgjithshme, sepse nga ky program fitojnë të gjithë shqiptarët, fiton i tërë komunitetin Maqedoni pa dallim. Thot, ky program është një pasuri që kanë dërth energjitë e tyre, intelektual, specialist, të dëshmuar me punët e tyre. Se një ndër segmentet kryesore, ose një ndër shtyllat kryesore, pa dyshim se në programin zgjedhor të Bashkimit Demokratik për Integrim, është ekonomia dhe zhvillimi ekonomik. Ne do mundohemi një 4 vitet e ardhshme që asë një familje mos të ngel pa një të punësuar falë politikave të Bashkimit Demokratik për Integrim. Ky është premtimi të cilët ne e premtojmë për qytetarët shqiptarë në vendin tonë. Falë politikave të BDI-s mundësuam që ne të themelojmë dhe duke përcjellë mesazhin e barazisë ekonomike, të hapim 3 zona ekonomike industriale në pjesët ku jetojnë shqiptarët. Zona ekonomike e Tetovës, zona ekonomike e Strugës dhe zona ekonomike e Kërçovës. Ne arritëm që në këto zona ekonomike të sjellim 3 kompani, kompani që janë gigant në lëmin e veta, të sjellim në Tetovë kompaninë Lear, kompani në sferën e automobilistikës, e cila fillimisht ka filluar me 500 punësime me një plan i cili duhet të mbrinë dikun mbi 2000 punësime brenda 2 vitesh, sjellëm kompaninë gjithashtu amerikane K-Safety System në Kërçovë dhe sollëm kompaninë ODV Electric në zonën ekonomike të Strugës. Programin të cilin po e prezentojmë sot para jush është gjithsej 232 faqe. I përpiluar në një periudhë gati se një vjeçare nga një ekip jashtëzakonisht i madh dhe paraqet programin më voluminos ndonjëherë të përgatitur nga Bashkimi Demokratik për Integrim,
me emërtimin platforma 2020, se si duam të shohim shqiptarët, se si duam të shohim qytetarët e Republikës së Maqedonisë në përfundim të mandatit të arshëm 4 vjeçar. Bashkimi Demokratik për Integrim ka vendosur që në program të përfshin gati se të gjitha rekomandimet e urgjente të Komisionit të Evropës, që dolën si rezultati marrëveshjes së Shkupit, njëkohësisht inkorporon edhe rekomandimet e Zotit Reinhard Pribe, i cili bashkë me një ekip të jashtëzakonshëm ekspertësh të sundimit të ligjit vizitoi Maqedoni në një program studimor dhe përpiloi një raport detajor për asë si duhet të reformohet i gjithgjysori, po jo vetëm, po edhe sektori sigurisë dhe fushat e tjera të kontrolit të qeverisjes për një qeverisje të mirë dhe logaritënse. Përkujtoj që kjo program, kjo platform, prej 232 faqesh, do jetë pjesë e programit të ashëm qeveritarë. Dhe qeveria e ashme e përbën nga Bashkimi Demokratik për Integrim do zbaton këtë program të inkorporuar bashkarisht me programet e partive tjera participiente në qeverisje në ashme. Mirë po, gjatë qeverisë të Bashkimi Demokratik për Integrim, mund thuhet që është arrit nivelli i kënaqshëm i përfaqësimit të drejt, tash na do të punojmë në ecje në karrierë të gjithë të punësuarëve në institucionet e pushtetit qendror dhe lokal. Të kësaj pjesi në faqen 24, ku në mënyrë të qartë, në mënyrë pa ekuivoke, në mënyrën më transparente, janë theksuar të gjitha elementet e temës së madhe të quajtur zyrtarizim i plot dhe definitiv i gjuhës Shqipe në Maqedoninë, pse jo, dy komshe. Për Bashkimin Demokratik për Integrim, përdorimi zyrtar i gjuhës Shqipe, apo Maqedonia dy gjuhësore, sjell përfitime shumë dimensionale, jo vetëm në marrëdhëniet ndëretnike dhe rritjen e unitetit ndërmjet bashkësive në shtet, por, pse jo, edhe përfitime ekonomike dhe deetnizim të politikës në favor të ideologizimit të saj. Prandaj, Bashkimi Demokratik për Integrim dallon prej subjekteve tjera, jo vetëm shqiptare, sepse pa diskutim jemi subjekti vetëm shqiptar që para elektoratit dalim me platformë në vazhdimsi, jo vetëm në këtë cikl zgjedhor. Prandaj qytetari shqiptar vlerëson. Prandaj 153.000 votat e 14-s nuk ishin rastësi apo rritja e volumit të votave në zgjedhjet 2016. Bashk vendosi sot.